Pavarësisht se do të jetë apo jo referendumi për çështjen e emrit i suksesshëm ose jo, zgjedhjet e parakohshme parlamentare janë të pakontestueshme, pasi që pas një referendumi janë të nevojshme ndryshime kushtetuese në bazë të së cilave do të vulloset marrëveshja e arritur midis Maqedonisë dhe Greqisë. Kështu thonë për Zhurnal njohës të zhvillimeve politike në vend dhe jurist. Referendumi është i formës konsultative, andaj pavarësisht rezultatit nuk mund të ketë pasoja juridike. Është konsultativ për vetë faktin sepse, sipas dispozitave të marrëveshjes, ajo bëhet e plot fuqishme kur të jetë ratifikuar edhe nga parlamenti grek, gjë që duhet të ndodhë pasi që Maqedonia si palë në kontest të zhvilloj procedura e para në të. Si që dihet, edhe pse parlamenti Maqedonisë ratifikoi këtë marrëveshje, por me që ligji për ratifikimin e saj, akoma për shkak të vetos së presidentit nuk është e shpalur në gazetën zyrtare. Andaj, ajo juridikisht edhe nuk është në qarkullim juridik. Pra këto janë momente që referendumi e ka premisën konsultative. Energjia më e madhe do të ruhet për sigurimin e 2/3 të votave në parlament, sepse pa këtë nuk mund të ndodhin ndryshimet kushtetuese, thot për Zhurnal Qenan Aliu, jurist dhe njohës i zhvillimeve politike në vend. Sipas tij, rezultati i referendumit, pavarësisht se a do të arrihet cenzusi sipas kodit zgjedhor, do të jep shtytje procesit që patjetër të gjendet pajtueshmëria e së paku 2/3 të deputetëve. Jam i mendimit se trysnia e diplomacisë ndërkombëtare do të efektuojë këto numra në kuvend, edhe nga një numër i duhur të deputetëve të VMRO-DPMNE-s, partia e cila ka lansuar se më 10 shtator do të komunikojë qendrimin publik definitiv lidhur me referendumin. Pra, ky numër i votave do të sigurohet. Mbajeni mend, edhe sikur deputetët shqiptar të kushtëzojnë diçka lidhur me ndryshimet kushtetuese. Fundja ndryshimet sipas marrëveshjes kanë të bëjnë vetëm me 3 amandamente, thekson Aliu. Ai potencon se nëse eventualisht ndodh që të mos sigurohen 2/3, atëherë kuptohet se zgjidhja e vetme mbetet zgjidhje parakohshme parlamentare. Ato do të mbaheshin, kuptohet, së bashku me zgjedhjet presidenciale, sepse timingu kohor këtë e bën të përshtatshme. Duke patur parasysh nevojën e rikomponimit të qeverisë 100 ditë para zgjedhjeve, siç është e paraparë në kodin zgjedhor. Rrugëtimi do të jetë i mundshëm, por kjo ecje është e pandalshme. Procesi ka mbështetjen e fuqive të mëdhaja dhe mbar faktorit ndërkombëtar dhe SBA-s, nënvizon Aliu. Është moment i politik, shton Matej ai, kur Maqedonia duhet ta shpëtojë Maqedoninë. Ndërkaq, shqiptarët janë ato që kanë shumë arsye të atakojnë këtë marrëveshje e jo Maqedonasit. Por prapse prap në këtë konstelacion të gjeopolitikës dhe gjeostrategjisë, shqiptarët nuk do të jenë bllokues të antarësimit të vendit në NATO. Por edhe ky antarësim nuk do të thotë se shqiptarët nuk do të kenë undësinë e arritjes së aspiratës së tyre për barazi të plot në Maqedoni, vlerëson Aliu. E parezistueshme. Prodhime të freskëta mishi. Fabrika për prodhimin e mishit UKA Komerc. Shijoni cilësinë,